Të fala Gones. O Gone. I vetmi deputet që ka ardhur me asistent me vete, pa pako, kur është zgjedhur, e meqenëse. Hapu çik ti, fotograf, se du ta shoh çik këtë. Meqenëse tani jemi ballë për ballë. Edhe për replikë, 2 minuta, meqë më përmendi emrin, kryetar, para se të kaloj ke fjala. Ta shpjegoj unë gjithë. Se ka të arrestuar për atë çështje dhe shko t'i pyesësh. Kur ishim numëronim votat e diasporës, ky më fuste miq mua që t'i kërkoja numëruesve tanë, i kam mesazhet këtu, në? I kam mesazhet këtu. Këtu, këtu, këtu. Hajde, do t'i lexoj unë të gjitha mesazhet tani. Më fusje miq që t'i thoja numëruesve të Partisë Socialiste të ruajnë votat e tua se po t'i vidhte PD-ja. Është kështu apo jo? Betohu këtu. Betohu, thash. Betohu. Turp të kesh. Vetëm burrë s'mund të bëhesh ti. Ti kaq po të them. Dhe ky është dallimi më i madh, meqenëse po flasim për KQZ-n, mes numëruesve që vendos Partia Socialiste dhe atyre që vendos partia jote, se nga Partia Demokratike vjen ti. Ti dhe këta miqtë e tu nuk kishit besim tek numëruesit e Partisë Demokratike dhe erdhe kërkove tek unë me mesazh, të lutem më mbro votat se numëruesit e Partisë Demokratike po më vjedhin votat. Mos qesh, s'është e vërtetë. Ta kisha, dëgjo, dëgjo, ta kisha thënë kisha një vit, ta kisha thënë mos u kruaj me mua. Të lutem shumë, të mos ash. Dhe votat t'i mbrojtën numëruesit e Partisë Socialiste, nuk t'i vodhën numëruesit e Partisë Demokratike. Dhe ti erdhe deputet në këtë sallë. Fal numëruesve të Partisë Socialiste, edhe pse unë bëj pjesë në ata që mendoj që koha kur partitë numërojnë votat ka përfunduar një herë e përgjithmonë. E besoj këtu të paktën në këtë jam në të njëjtën valë me protestues të vërtet që kërkun, erdhën me propozime edhe për ndryshime në kodin zgjedhor, sepse është staliniste që pas 36 vitesh demokraci, partitë vazhdojnë numërojnë ende votat. Partitë administrojnë procesin zgjedhor. Po t'isha prej teje, kisha dy pare mend në kokë, kur mora fjalën, do flisja për këtë, jo të mbroja kryetarin e partisë, i cili ka gjithë mundësinë të mbrohet vetë. Unë thash, më bën shumë përshtypje që një shtëpi 151 metra katror shitet për 15 milion euro. Edhe shtëpia e Madonës, jo e Gones, po e Madonës, 151 metra nuk do bënte 15 milion euro, pavarësisht famës së madhe që ka marrë Gonia, dhe dilte edhe atje merrte atë edhe i thoshte Kanye Westit, dëgjo, dhe unë jam lideri i një partie. Ej, po turp s'ke, po thoj mër Gone se len namt. Sa për protestën. Unë ua kam thënë që në fillim. Pavarësisht se protesta kishte simbol, pavarësisht se simboli i protestës ishte flamingo, por do ta konsideroja protesta edhe me një kalë. Një kalë të bukur, të bardhë. Dhe te ky kali i bardhë ti, Gonia, ky tjetri, Qorri, Llapi, edhe Saliu, jeni si ajo miza ke fundi nga bishti çik majtas, në fund kalit. Dakor? Kështu jeni ju, miza ke fund shpina e bishtit të asidonit të qunit kalit. Dhe unë respektoj kalin, por nuk kam si të respektoj mizën. Ke ajo e kalit. Dhe prandaj po ja them 100 herë që gjithë përpjekja juaj, gjithë këto ditë për të ardhur këtu, për t'u shitur si përfaqësues të protestës, nuk ju njohim më, nuk ju pranojmë ju si përfaqësues protestës. S'du më vlla, fare, nuk të njoh fare, o nuk u, o s'të njoh fare kush je, as ty as atë tjetrin. Unë s'po njoh Saliun, unë s'po njoh Saliun. Tani sa i përket momentit historik ku ndodhemi. Se gjithë kjo zhurma, sa herë që Shqipëria ndodhet në një moment historik, ne për mua kjo është gjë e parë. Në vitin 2018, 2019, Shqipëria hidhte hapa historik drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Kjo histori që sulmohet parlamenti, rrethohet parlamenti e të tjera me radhë, është agjendë që dihet. Nuk është hera e parë. Por dita e nesërme është realisht një moment i shumëpritur. Për mua, prej shumë vitesh në këtë sallë, të shoh që të mbahet konferenca e nëntë ndërqeveritare dhe të fillojmë mbylljen e kapitujve, është një realizim historik. Dhe ajo që besoj që kuptohet nga të gjithë është me këtë ritëm negociatash, ne i qëndrojmë angazhimit dhe ambicies tonë për t'i mbyllur negociatat brenda Krishtlindjeve të vitit të ardhshëm dhe për të shkuar drejt ratifikimeve qoftë në parlamentet, mund të ketë dhe vende që të kërkojnë referendum. Do doja shumë që Shqipëria dhe Mali i Zi, si dy vendet pararendëse në këtë proces, të mos kalonin përmes referendumeve, sado kohë që të gjithë e dimë që në vendet e tjera që kanë kaluar përmes këtij procesi nuk është kërkuar referendum, por ai do të jetë edhe një moment testi për ne, në kuptimin e gjithë lobingut që duhet të bëjmë bashkë me Malin e Zi apo me vende të tjera, se mund të kemi dhe Islandën në paketën e re të zgjerimit, apo dhe vende të tjera, për të shkuar përpara. Ndërkohë, meqenëse në mënyrë abuzive, si gone që je, ti dhe kushdo tjetër, përmendët konferencën, takimin e Komitetit Parlamentar të Stabilizim Asociimit, unë po e them që unë nuk di që qeka herezi që privatisht disa shokë, kolegë, të ulen me njëri tjetrin në një bar pranë një hoteli ku i ka çuar parlamenti, të shohin një ndeshje futbolli, të konsumojnë 250 mililitra birrë, apo pa dyshim në kohë në orën 10 të natës edhe të kalojnë kohën. Nuk është, duhet të jesh maskara që të quash një lojë me letra mes miqve bixhoz. Mirë, mirë, dakord. Po mund vetëm një maskara mund ta quaj një, sepse unë kam edhe foto të tij duke luajtur me letra, nuk e nxjerr këtu se jo, pa dyshim. Pa, a, është. Po, e di. Po, po, patjetër. Patjetër, patjetër. Siç mohove, siç mohove, siç mohove, do ta ta të. Siç mohove, të lutem. Zoti kryetar, është një zhurmus në sallë, ju lutem, ndërhyrja juaj institucionale për zhurmusin iranian. Tani ta mbaroj. Dhe kaq. Ndërkohë që unë personalisht kam një qëndrim që e kam mbajtur historikisht. Kur kam parë protestues shkojnë ke selia e Partisë Demokratike, kam reaguar këtu dhe kam thënë është e turpshme që protestuesit shkojnë në selinë e një partie. Nuk ka rëndësi kush është partia. Mund të jetë Partia Demokratike, mund të jetë Partia Socialiste, mund të jetë çdo parti tjetër. Është e turpshme që të sulmohet një deputet, disa deputetë, shumë deputetë, një parti, në jetën e tyre private. Edhe pse dimë të gjithë që kjo është një vepër penale dhe ua them gjithë atyre që e çojnë ndërmend këtë, mos e kryeni dhe mos u përdorni ta bëni këtë vepër penale. Sa i përket kjo historia e vezëve e tjera, unë edhe këtë e kam film të parë. Në vitin 2019, këto vezët m'i çoje ti dhe Luli kur ti ishe bashkë me Gonen ke partia e Lulit. E keni tentuar këtë, keni ardhur poshtë shtëpisë time, ti bashkë me vezët, bashkë me Gonen, bashkë me Lulin, po, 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 patjetër. Por duhet keni, duhet keni, duhet kuptoni që rastin fjalë, për shembull, që përmendën në Strasburg, unë jam ndjerë, të them drejtën, shumë i dëshpëruar të shihja se si një grua keqpërdorej deri në atë farë niveli me persona të ndryshëm, njëri u shfaq me një tjetër, pastaj një tjetër, pastaj tha ky është djali e tjera me radhë, ndërkohë që këto janë shpërdorime. Këto janë shpërdorime. Ndërkohë në politikë, në politikë beteja bëhet me fjalë, beteja bëhet me debat, beteja bëhet institucionalisht. Beteja bëhet dhe juridikisht nëse ke diçka shkon në prokurori. Edhe në rastin në fjalë. Përfundoni, lutem. Po, tani. Mendon ti që unë gënjeva që Gonia ka shitur një shtëpi 151 metra katror për 15 milion? Shko ankohu për defamation, për shpifje. Ndërkohë që ti duhet ma dish gjithë jetën për nder që Partia Socialiste, me qenë se jemi ke KQZ-ja, të mbrojti votat, nuk t'i vodhi PD-ja dhe je deputet. Ta gëzosh mandatin.